qenë kështu deputeta e Partisë Demokratike zonja Albana Vogshi nga SPAK, kundër të tjera ka bërë të ditur si përgjegjëse ministre në arsim zonjën Elvis Kushi për degradimin sipas saj të sistemit arsimor. Ne rikthehemi në studio, mentor Nazarko, analist i mirënjohur është me mua tashmë. Përshëndetje, mirë se vjen. Ne do ndalim kryesisht të çështjet e rajonit apo zhvillimet politike ku cekin vendet tona fshinje. Do përfshijmë sigurisht edhe Shqipërinë, po tani si me çështjen aq shumë të diskutuar, të kontestuar të maqedonisë së Veriut në lidhje me propozimin francez, çka është bërë ngërç për hapjen për çeljen e negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut. Nesër shkon në parlament propozimi francez. Ndërkohë, kancelari gjerman Schulz i ka bërë thirrje parlamentarëve të Maqedonisë së Veriut për të mirëkuptuar dhe për ta miratuar këtë propozim. Është shoqëruar nga protesta ditë pas dite të opozitës, po edhe të qytetarëve të thjeshtë të Maqedonisë së Veriut. Në gjykimin tuaj, ka gjasa si do të jetë fati i propozimit francez në parlamentin e Maqedonisë së Veriut nesër. Gjithë ky investim ndërkombëtar i figurave investim evropian, në fakt i shefave të kancelarive më të rëndësishme të bashkimit, pra ato që do ndodhë nesër në parlament, tregon shumë çka, tregon komplekset e faj që ka bashkimi evropian për kundrit Maqedonisë, mbi shpatullat e dopta, brishtat këtij shteti janë ngarkuar shumë barë shumë e rëndë, si në fillim vetoja greke, tani vetoja bulgare, dhe në shkup praktikisht luhet kredibiliteti bashkimit evropian. Në shkup luhet praktikisht testohen praktikisht gjitha ato teoritë që po formulohen fuqishëm nga liderët e këtij bashkimi në lidhje me dobinë e zgjerimit si antidot për të frenuar ndërhyrjen apo ndikimin e Rus dhe ndikimin e fuqive të tjera në Ballkan. Në gjykimin tim, Maqedonia është në një situatë shumë delikate, për shkak se, jo për shkak të asaj paradigmës njohur të sallatës ruse, në fakt të sallatës maqedonase, ku ka pak nga të gjithat, atje ka shumë ndikime, ka ndikime serbe, ka ndikime bulgare, ka ndikime greke, ka ndikime shqiptare, dhe natyrisht ka ndikime ruse, e turke, dhe mu... Po që janë kaq kushtet favorshme për të pasur kaq shumë ndikime? Për shkak të pozitës strategjike të Maqedonisë, që në shekujt e kaluar, udhëheqës të zëmë si Bismarku pohonin rëndësinë e madhe të Maqedonisë për kalimin e rrugëve të rëndësishme të komunikimit botëror. Korridoreve, duke filluar në fakt më herët nga kryqëzatat, dhe sot rrugët aktuale të komunikimit të interesave të lishëm, por edhe të palishëm, trafiqeve. Pra Maqedonia është një kryqëzim i rëndësishëm i këtyre rrugëve botërore, dhe sjellja, po themi, e Shtetet Bashkuara të Amerikës më njëherë pas shpalljes pavarësisë së Maqedonisë, duke vendosur atje një si trupash, apo mënyra se si u paraqit konflikti në Kosovë nga, po themi, nga Clintoni, kur ai i tregonte popullit amerikan që me siguri nuk e dinte se ku binte Kosova në hartë, sepse ishte i rëndësishëm ajo që po ndodhte në Kosovë për Maqedoninë. Për tek kësaj paranteze rreth vish gjatë për dobinë e Maqedonisë, do duhet të them që kjo që po ndodh në Maqedoninë, pikpamje zhvillime të brendshme, mendoj që lidhet edhe me faktin që opozita maqedonase e ndikuar fuqishëm edhe nga ish lideri historik i saj, Gruevski, i cili për hisë vërtetin gjanë, pjesërisht Berishës, por ama jo dhe aqë, indikuar pra prej këti, ka vendosur të zgjedhë këtë moment, momentin e miratimit propozimit francez, për të destabilizuar vendin, apo për të krijuar momentum për të arrëzuar qeverinë e brisht të Kovacevskit. Po qytetarët që kanë dalë, janë të ndikuar nga kjo pjesë e opozitës, apo ka arsye tjera dhe realisht ka hije dyshimi për propozimin francez, se sa në favor ose jo është në interes të Maqedonisë së Veriut? Jo për të qenë autoreferencial pa për të cituar veten, por situata në Maqedoni ka krahasuar rregullisht me atë të lojës dy, po theme, dy qytetarve, lojës shaut në park, kur rrethë për qark ka tifoz, po në fakt nuk janë tifoz pasiv, po janë tifoz akti që fusin duart në tabelën e shaut. Dhe duke i treguar dy lojtarve kryesor se çfarë vizje do të bëjnë, madje duke i lvizur vet figurat. Në ato që protestat, me siguri, ka ndikim edhe të faktorve tjerë, si tush ndikimi rus në Ballkanë është i fuqishëm, duket sikur ka një përpjekje për ta zhvendosur
për të kryuar vatra krize në fillim Bulgari, ku rëzua qeveria, tani në Macedoni, ku mund të rëzua qeveria, apo një kosisht edhe në Macedoni, dhe pse jo, edhe këto përpjekjet për të krasuar zhvillimet në Shqipëri me ato në Sri Lanka, kanë diçka që mbanera destabilizim. Por, në lidhe me Macedonin, unë imbajnë pikpamjes që është roli i Gruevskit posaçërisht, i cili pavarësisht se nuk duket, nuk ka intervista ti, a i krejtësisht ndryshe nga, të më thënë nga Berisha, dhe përgjësisht krejtë ndryshe nga ish kryeministat shqiptar, ish kryeministat Macedonas, tërhiqen në jetën privata dhe nuk janë aktiv në për media. Ndo shtë ata lëvizin fije, në rase Gruevskit të shesikur që a lëviz shumë fije, për shkak qëndrimit gjatë pushtet, për shkak kontrolit të një pjesët ekonomisë Macedonase apo të ndërmarjeve të rëndësishme që janë privatizuar në kohën e tij apo që janë rritur në kohën e tij, dhe mendoj që koincidenca fatale është fakti që vetëm një muaj përpara Gruevski dhe kushuriri i tij që është shefi i shërbimeve sekrete Mjellkovu dënuan me 6 vjet për një çështje që quhet çështja Vodno. Deri para këtij dënimi ai kishte vetëm një dënim të vogël për çështje blerjes i makinave blinduar për kryeministin. Pra, mendoj që një përzierje e tillë e faktorëve të brendshëm, brishtësisë së qeverisë Kovacevskit, që e mori këtë detyrë nga Zaevi, ndikimet fuqive rajonale, Bulgarisë, pse jo, po të lexosh një pjesë të këtyre komentuesve shqiptarocentrik, dikush edhe ndikim serb në këto protesta, unë nuk shoh se cili do të ishte interesi i Serbisë që të rrëzonte një qeveri si ajo Kovacevskit, vinte një qeveri tjetër e Mickovsit që është kundër Ballkanit hapur, që është ka një qasje krejt ndryshe pra për moment qasje populiste antiserbe, ka ndikim pra si thash edhe ndikim të fuqive të mëdha Rusisë. Për shembull, protestat e fundit në përpjekjet për të pushtuar parlamentin kur patëm rrëzimin e qeverisë së Gruevskit, roli i shërbimeve ruse ishte i qartë, ashtu si edhe i shërbimeve serbe për hiç vërtet, por shërbimet serbe ishin atëherë në mbrojtje të pranë në mbështetje të Gruevskit. Pra në një përzierje të tillë të pas këtij dekriptimi, po themi të sallatës maqedonase, do ky është një term jo zhvlefcues, unë mendoj që ajo që ndodh nesër pra është test i fuqishëm për të gjithë, pra për dëshirën e Ballkanit për të integruar në BE, po ashtu edhe për vetë kredibilitetin e BE-s, kjo shpjegon faktin që Scholz i ka folur vetë parë që Franca është investuar me i propozimi cili artikulon apo bashkon edhe ambicjet bulgare, edhe dëshiren që bashkimi Europian, pikërisht tani, kur kriza ruso-ukrainas ka arritur në këtë pikë, të tregoj që është i hapur për zgjerim, që tregoj që... O sa dasha mirë se dhe mirë kuptue se dhe me zemër të madhe duhet të marim Francën në momentin që duke sikur nuk është pro zgjerimit më tepër të bashkimit Europian. Shikof, kjo është e sigurt, kjo që thonë ju që Franca nuk është pro zgjerimit, por çelja e negociatave për miratimin e asaj kornizës negociale dhe zhvillimi i këtyre konferencave ndërqeveritare me Shqipërinë dhe Maqedoninë nuk është baras me zgjerim, por është fillimi i një procesi i cili do të marrë kohën e vet. Kjo kohë është shumë e gjatë. Franca e ka shtyrë për hitë vërtetës këtë moment, pra mbajtjen e mbledhjeve të konferencës ndërqeveritare, për shkak se ka patur zgjedhjet e veta, zgjedhjet parlamentare, dhe Franca pra nuk ka dashur t'i japë elektoratit të djathtë, apo elektoratit të vetë, lajme të cilat shikoj se Evropa i hapi dyert për shqiptarët edhe Maqedonës. Tashmë, Macron i cili synon të afirmohet si lider evropian, pa hijen e kancelares Merkel dhe me një rol të Scholzit që është në ngritje, por ama është ende shumë larg para arsës vet, pra Franca luan kredibilitetin e saj si lider evropian. Nga njëra anë jep një sinjal Ballkan në favor të zgjerimit, por ama që nuk është automatik, dhe ana tjetër luan me propozimin e saj për të shtuquajtur komunitet politik evropian. Kështu që këto termat emocional, si shpjegon të shumë mirë ambasadorja franceze në intervistën për kolegun Endri Gjafo, nuk janë terma që vlenë për diplomacinë. Diplomacia meret me interesa, dhe në gjykimin tim është interesi francez, është interesi përëndimor që Balkanit i japë një spirancë ankorimin në
brigjet evropiane. Në momente që ndodhe dhe në këto kushte që është Maqedonia e Veriut, me gjithë të problematika që ka pasur për antarësimin në familjen e madhe evropiane, që nga vetoja pastaj e Greqisë, ndryshimi që bëri për emrin e saj, pastaj doli problematika e Bullgarisë, dhe më thënë në fund të ditës, sa është gati sakrifikoj, të lëshoj pe dhe të humbasi Maqedonia e Veriut, vetëm për qëllimin e vetëm për të antarësuar në BE. Se këtë duket sigur si plaku dhe deti i Hemingway, që plaku Santiago më peshkon atë peshkun e madh dhe pastaj ja han peshkaqenët dhe në breg përfundon pastaj vetëm me skeletin. Domethënë çfarë interesi do ketë Maqedonia e Veriut nëse bën kaq shumë lëshime dhe ka shumë kundërshti të brendshme, ka shumë kontestime, populli, qytetarët e vet që e shohin si një cënim të integritetit të saj. Shkoj, ju keni të drejtë që domethënë Maqedonia par nga sytë e vet maqedonase është duke bërë kompromise të mëdha. Në fillim me marrëveshjen e Prespës, pastaj me traktatin e miqësisë me Bullgarinë dhe me këtë marrëveshje me propozimin francez, ku do duhet të çedoj, do duhet bëj lëshime për gjuhën, për identitetin, për kushtetutën e vet, për rishikimin e kushtetutës vet. Ky është një kosto goxha e madhe, por është kosto goxha e madhe nisur nga ato që kanë qenë po themi pritshmëritë e cilat janë kultivuar për dekada me radhë tek populli Maqedonas, kur u shpall pavarësia, udhëhesit e saj, natyrisht me strategji të ndryshme, Gligorovi, Çervenkovski, Gruevski, apo Trajkovski, janë investuar në krimin e një identiteti Maqedonas, i cili kishte një komponente të lashtë, antike, dhe një komponente moderne. Shtetet e tjera, Greqia dhe Bullgaria, diku e kanë nëmbledhësuar, pasi diku janë aktivizuar që t'ja ridimensionojnë këtë identitet, dhe pra këtë kuptim, klasa politike maqedonase është duke paguar koston e krijimit, ndoshta në mënyrë artificiale, të këtij identiteti. Por kjo nuk është një çështje, po themi, çështje reale, është një çështje irreale, e cila mbart në vetvete dhe me këtë e mbyll përpjekjen e disa fuqive. Kjo fjala fuqi zakonisht lidhet me fuqitë e mëdha, po disa fuqive rajonale për t'u afirmuar në Ballkan, konkretisht Bullgarisë, e cila kontraston përpiqjet që të kufizoj ndikimin grek apo diku dhe ndikimin turk. Pra Bullgaria synon të shfaqet si faktor rajonal. Kjo është ajo çka duket apo çka është më e rëndësishme që ka përcaktuar krizën maqedonase. Kur vim tek fshinjë ta, nga Maqedonia e Veriut për të kaluar pastaj tek Mali i Zi. Ai shumë zhvillime të reja që vin nga aktualiteti politik atje, po jo vetëm politikë. Kur ndalemi tek marrëveshja themelore me Kishën Ortodokse Serbe, u duk sikur miratimi i saj pati një lëkundje të themeleve të Abazovic, nisur nga fakti që Milo Djukanovic i partisë koalicionit, ai u tërhoq në një farë mënyrë duke e hequr këtë suport nga ana e Abazovic. Ka gjasa për zgjedhje parakohshme atje, ndoshta me një mocion mosbesimi të qeverisë? Unë, para se të ti përgjim kësaj pyetje në tërë gjerësinë që meriton, duhet të nënvizoja që Bashkimi Evropian, mu për të theksuar rëndësinë e zgjerimit, pas dy ditësh do të organizoj në Malë të Zi një takim të komision të Këshillit të Asociimit Stabilizimit, ku do të marrin pjesë kryeministri Kovacevski, kryeministri Rama dhe kryeministri Abazovic me praninë e komisionerit Borrell dhe komisionerit Varheli. Pra, për të treguar rëndësinë qoftë të përparimit të Malit të Zi drejt integrimit, qoftë të përparimit si dyshe, si çift të Shqipërisë dhe të Maqedonisë. Pra, zgjedhur Mali i Zi si vend për të zhvilluar këtë takim në datën 15. Duke shkuar te kjo çështje konkrete, po është e vërtet që miratimi në qeveri i marrëveshjes themelore me Kishën Serbe ka krijuar premisa për një rrëzim të kësaj qeverie. Mirë po, kjo çështje e cila ngjan me natyrë historike, mbulon probleme të tjera reale në marrëdhënien midis partnerëve të koalicionit. Njëkohësisht me miratimin e kësaj qeverie, prokuroria malazeze ka arrestuar hiç më pak po gjithë bordin e një kompanie të rëndësishme
publike të prodhimit vere, plantazha, njerëz të cilët janë të afërt me presidentin Gjukanovic dhe kjo në i farë kuptimi ka prishur, i ka hjezuar raport. Pa unë nuk duhet që t'i shohë krejtësisht pa lidhje zhvillimet që kanë së fond historik, apo së fond të marrëdhënieve të kishës me shtetin, të shkëputura pa nga ky zhvillim që lidhet me gjyqësorin. Pra, është pak më komplekse se sa duket. Abazovic e ka deklaruar dhe më herët që është i gatshëm për luftën ndaj krimit dhe korrupsionit. Eksaktisht, është një detyrim i Malit të Zi, që është më afër se sa shtetet tona për integrimin evropian. Mali i Zi është një vend i vogël dhe integrimi i saj në Bashkimin Evropian, pra antarësimi i plot, nuk krijon problemet e elektoratet e shtetet të mëdha antare të bashkimit. Dhe nëse do të shkonim tek marveshja, kisha dëshirë që të thoja disa elementë cilët nuk artikulohen në publik në lidhje me të spari. Në gjykimin tim, kjo marveshje ndoshta do të ishte mirë që të rinegociohej, ose është rinegociuar, por ndoshta jo tërësisht. Pra të rishikohesh një pjesë e termave. Së dyti, ndoshta duhet krijoj hapësira dhe besoj që ekziston hapësira që eventualisht ajo të kontestohet dhe në gjykatën kushtetuese për ato pjesë të cilat janë të diskutueshme. Së treti, ky mund të ishte bazë për një kompromis midis aktorëve anëtarëve të koalicionit, për partisë së zotit Gjukanovic dhe partisë së kryeministrit. Së treti, kur shkojmë tek thelbi i kësaj marrëveshje, ajo është një marrëveshje që në letër, po jo vetëm në letër, është e ngjashme me planin Ahtisari, pra Kosova sot i ka njohur kishës ortodokse serbe me qendrën Beograd shumë ingerenca apo shumë kompetenca se sa që njeh kjo marrëveshje. Dhe ja ka njohur, dhe këtu shkojmë te pika 4, me kushtetut. Plani Ahtisari është pjesë e kushtetutës Kosovës. Dhe në planin Ahtisari ka një kapitull i cili merret me kishën serbe në raport me shtetin. Kurse marrëveshja që ka sot, ose që u kalua në qeverinë e Malit Zi, është një marrëveshje që në hierarkinë e normave miratohet nga firma e qeverisë dhe firma e kishës. Pra, marrëveshje një qeveri me një komunitet fetar, pa kaluar në parlament, pra në formën e një ligji, apo të një marrëveshje ndërkombëtare, dhe në këtë kuptim, ajo është një akt i cili është inferior në raport me ligjin apo në raport me marrëveshjen ndërkombëtare. Është inferior dhe në raport me ligjin për fet që e ka miratuar Mali Zi, i cili është një ligj shumë restriktiv në raport. Duhen marrë parasysh, domethënë duhen krahasuar këto dy shtete duke ditur shumë mirë pastaj që Kosova një pjesë të mirë të 1% e popullsisë ka të besimit të Islam, ndërkohë Mali Zi është lufta, nëse mund ta them kështu, mes kishës ortodokse serbe dhe asaj malazeze. Shikoni, për hir të vërtetës, për Kosovën është lëshim më i madh, sepse mu pikrisht për atë që thoni ju, që shumica dërmuese është e besimit musliman, t'i japësh koncesione të tilla kishës serbe, është një lëshim i madh, por ishte një lëshim që u bë për shkak të nevojës së afirmimit të pavarësisë së Kosovës. Me siguri, negociatorët kosovar nuk kanë qenë shumë të aftë në vijen për ta ridimensionuar fuqinë e kishës serbe, për t'i paraqitur objektet e kultit të Kosovës, jo thjesht si të besimit ortodoks dhe të komunitetit serb, po edhe të komunitetit ortodoks shqiptar. Shqiptarët kanë neglizhuar ku ka qenë puna për pranimin apo për ekzistencën e komunitetit ortodoks në vise të tilla siç ka qenë Maqedonia apo siç ka qenë Kosova. Kështu që ajo që po ndodh në Mal të Zi është si thosh, është një zhvillim të cilin nuk dua ta relativizoj, por ama nuk ka domethënie ose nuk duket se ka domethënie në jetën praktike qytetare. Pavarësisht faktit se nga po themi viset tona etnike, pavarësisht faktit se nga logu ynë pan shqiptar, po shfaqet hija e Amza Kastriotit, shumë opinionistë kosovarë duke injoruar faktin që Kosova ka probleme shumë të mëdha për të zgjidhur, tentojnë që t'i japin mend Malit Zi dhe duan që i kërkojnë Abazovicit që të flasë për Ademi Asharin, të flasë për genocidin serb në Kosovë apo për tema të tjera.
disa tjerë, pasaj që vinë nga Macedonia, marrën për si për gjithashtu dhe që mos merre me problemet e Macedonisë ku faktori shqiptar është në dobësi me sipër në gjykimin tim, por tentojnë që në supet e brishtat të një lideri që përfaqëson një parti që ka vetëm 4%, ka vetëm 4 deputet, të mbartin gjithë problemet e shqiptarëve në Ballkan. Kjo është një perspektivë irrealiste, shqiptarocentrike, e cila në fakt i dobëson shqiptarët. Abazovici është dikush që në gjykimin tim ka bërë për shqiptarët shumë shumë se sa që kanë bërë liderët e tjerë në qoftë Malzi, qoftë në Ballkan, dhe ka bërë këtë me një filozofi tjetër, me një aksion tjetër, me parime të tjera të aksionit politik. Ato çfarë ka bërë për kufizimin e ndikimit serb kanë qenë shumë më të mëdha. Për shembull, tashmë po flitet për tash të quajtur një qendrim të ndaj Srebrenicës. Kjo nëse do shkojmë dolën në shteg me këtë, do ta cekni më pas. Po, nëse do shkojmë tek ai tekst, ai tekst i formuluar në mënyrë të errët për hir të vërtetës në momentin e parë, që është marrë me dukuri, po me fenomenet apo me kategoritë si shto është një analist shqiptar nga Maqedonia, Daud Dauti, duke përpjekur që të flasë për konceptet, për kategoritë, humbi qartësinë. Mirë po, kur ai thotë që krimet i kanë bërë njerëzit, janë bërë mbi njerëzit, në fakt është eksaktësisht ai që është për kufizimi i krimeve kundër njerëzimit. Pra, ai thotë që simpatia, do në teksti i saj, simpatia apo mbështetja e on shkon për njerëzit, pavarësisht etnisë tyre. Së dyti, kur ai thotë që krimet i bën politika dhe ushtrit, kjo mund të merë fare mirë, unë prisje të kishe reagim nga Vučiči, sepse kush e bën mohimin e genocidit? Kush është në krye të një partie apo të një qeverie e cila është vijimi i politikës së Miloševićit apo i politikanëve të partisë Miloševićit dhe që janë ende në pushtetin serb. E kuptoj këtë lloj analize që bëni ju. Pra, pse duhet bërë një deklaratë e tillë që ka vend hapësira për keq interpretim, ndërkohë që mund të ishte paraethisht? Bëhet nga paaftësia apo nga dëshira për të ndryshe nga pjesa tjetër? Ju thash, mendoj, domo po kjo është një psikanalizë, unë nuk kam qejf që të bëj psikanalizë politikanësh. Ai ka dashur që të flasi për kategori. Pra është munduar të krijoj një arsyetim të përgjithshëm që të kishte edhe vlerë aktuale, por aluzioni i tij për politikanë dhe jo për ushtrit është një aluzion shumë i fuqishëm antiserb, nëse do shkojmë tek analiza, sepse ai thotë janë politikat që kanë shtyr ushtrit që të bëjnë krime të tilla. Dhe kur vjen puna te relacioni i tij apo i partisë tij me Srebrenicën, harrohet fakti që Mali Zi ka miratuar përpara Shqipërisë me gjithë ekuilibrat e veta të brishta, një rezolut që dënon genocidin në Srebrenicë, një vit më përpara, partia e Abazovićit ishte ndër partit, ndosë ishte në një qeveri pro-serbe, ose me shumicë pro-serbe, e votoi këtë rezolut, votimi kësa rezolutu për pretekst për rëzimin e qeverisë së mpashme, Abazovićit është dikushi që shkon në Srebrenicë për disa vitesh, një pjesë e mirë atyre deputetëve që votuan atë rezolut e kishin ndaluar hyrje në Serbi, dhe vizita e fundit e Abazovićit e trajtoi edhe këtë temë, zhbllokoi hyrjen, bllokimin, pra që autoritetet serbe bëjnë deputetëve malazes kur hyjnë në Serbi atyre deputetëve që kanë votuar këtë rezolut, pra ishte e gjitha një përpjekje për ta gjetur armikun jashtë portave tona. Ishte një përpjekje që bëjnë elitat në Ballkan, elitat shqiptare, për t'i zhvendos problemet e tyre të brendshme në një vend tjetër, për të shpikur armiq pranë terrene të tjera, dhe kjo e ngjan pak asaj fabulës, në fakt që nuk është aq vlonjate, po është tipike shqiptare, me tifozët vlonjate, cilët janë emocional, të cilët kalojnë kanë luhatjet më dhaj emocionale, kalojnë nga një gjendje në një gjendje tjetër, dhe e lavdronin Vasil Rucin, apo jo, që ka qenë një idhull dhe ylli i asaj skuadre. Momenti kur ai humbte një rast, pasaj e shanin nga familja e gjithë tjerët, pasaj kur ai bënte një gol në një situatë shumë vështirë, shanin veten e tyre, dhe kjo është tipike. Po zëra që mendojnë që Abazovic është dukur paksa inferior ndaj Serbisë. Këto janë zërat më irrealist. Dhe e dini pse,
Abazovici nuk ka shpalur vetës. Abazovici është kozmopolit në formimin e vetë. Kjo duke qartë edhe nga tema e tij e diplomës që hiç më pak e ka marrë Universitetin e Sarajevës me distinction, do më pra me rezultatin më të lartë, kritika etikës globalizmit, por në aksionin e tij politik të tre viteve të fundit, ai është dikushi që në gjykimin tim i ka mundur serbët. Kjo është diçka e rëndë për ta thënë, por fundit ne jemi gazetarë, me analist. Në çkuptim i ka mundur. Pse i ka mundur serbët? Shikoni, serbët e kanë konsideruar gjithmonë Malin e Zi si një shtet, ata kanë pranuar me dhimbje në fakt për i të vërtetës shkëputjen nga federata, si shtet të tyrin, nuk i kanë respektu malazezët. I kanë fyrë ata, u zhdashur Malizi për shumë arsye, por pse i ka mundur? Sepse së pari i ka dhënë fund 30 vjetëve të qeverisjes së Gjukanovicit në pushtet, pa një faktor slav. Së dyti, ndonë se Gjukanovici i luste për të bërë kryeministër në 2020. Po ky Gjukanovici i dha mbështetje për të. Ja që ta plotësoj. Shkoi me partitë të tjera të opozitës që kishin ndjeshmëri pro-serbe, dhe i tha unë vim të kju, por me disa kushte. A, nuk do të fusi asë njëri partijë në qeveri. B, do të pranoni genocidin mbi Srebrenit. C, do pranoni, nuk do të rriqin njërën e Kosovët. D, nuk do të rriqin nga NATO. E, nuk do të rriqin nga agenda evropiane. Pesa rritje, cilat ishin bështërisisht të imaginushme për një parti që ka vetëm 4 deputet në parlamentin me 81. Dhe faktori pro-serb në Maltazi pranoi këto kushte të Abazovicit. Edhe sot, po? Jo, kjo dakordsi ose sheshim i këtyre tensioneve që mund ketë Mali i Zi me Serbin në përmjet Abazovic. Është po kjo njëri që ndoshta i ri në skenën politike, po edhe në mosh. Prozon qeverin me mocionin e mosbesimit, pastaj vetë kryeministër, në një moment që tensionet me kishën në ortodoksë serbe kanë qënë prej vitesh, dërko a i ka vetëm pak muaj në pushtet. Dhe merë një kostot të tilë politike për të nënshkruar marveshje themelore, për të dalkundu, për të pasur edhe risku që nesë pas nesër mund ketë një mocion mosbesimi sërish dhe mund të rëzohet sërish qeveria, vëndë mund të kalojnë zjedet parakoshme. Përse ka kaq garanci, kaq siguri dhe një personaj, një aktor i ri në skenën politike, aktor nëse mund të gjojë kështu, si Abazovic, ndërmerë ka shumë risk për siper. Eksaktësisht, marja këtyre riskjeve tregon atë që mund të duket si një lloj aventurizmi i tij, por nuk është i tillë, sepse ai është karakterizuar nga pragmatizmi ekstrem në aksionin e tij politik, jo thjesht këto 2 vjet e fundit, por ama edhe nga guximi, ai ishte politikani, po themi që akuzuar më shumë se çdo kush tjetër. Zotë Nazarko, ndjes të ndërpres, besoj kam edhe mirë kuptimin tuaj, sepse e tam që para e zi intervistës, besoj do kemi mundësi ta diskutojmë sërish, sepse nga Brukseli është kryeministri Edi Rama bashkë me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg në një konferencë të përbashkët për shtyp. Pra, kemi ndjekur kështu drejt për së drejti këtë konferencë përbashkët për shtyp të kryeministrit Edi Rama me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Stoltenberg. Ne ndoqim së bashku zotin Nazarko, po kemi mundësinë që edhe pak minuta të rikthehemi bashkë në bisedë. Një koment për këtë konferencë dhe se çfarë u tha? Po kjo besoj që kjo ka qenë një vizitë e parashikuar më parë në agjendën e Ramës. Natyrisht vlerësohet fakti që Shqipëria ka qenë shteti i parë që ka miratuar të dy protokollet e antarësimit. Imaginojnë që duhet jetë biseduar edhe për tema tjera, mes cilave për shumull është dhe propozimin shqiptarë për një bazë drejt NATO-s, donë se unë mendoj që kjo është në qështë që merë shumë kohë se sa vetëm një takim midis kryeministrit dhe kreut të NATO-s. Nuk e di nëse kam lejen për ta përmbyllur atë diskutimin. Pa tjetër, për të rikthyer edhe njëherë argumentit që kishim në lidhje me Malin e Zi dhe Abazovicin. Ajo çfarë e karakterizon sot, nëse mund të flas për një mendim analitik të konsoliduar panshqiptar, është fakti që ne harrojmë që ose të aplikojmë parametrat lokal të analizës për një dukuri, rastin konkret për atë që ndodh Malin e Zi, ose harrojmë të hapim
kanë dinë dhe të kuptojmë se cili është teatri, teatri reali zhvillime në një vënd caktuar apo në rajon. Ne harrojmë që sot Malizi, edhe për shkak të kësaj qeverie, edhe për shkak të këtij koalicionit të zotit Abazovic me zotin Gjukanovic, pa me partinë e tij, është një shtet antar i NATO-s që është 100% me direktivat e BE-s, direktivat e BE-s për politikën e jashtme, që është më afër se çdo shtet tjetër për tu antarësuar në BE, në Ballkan. Dhe kjo është gjë më e rëndësishme për domethënë për qytetarët e atij vendi. Një shqiptar, pavarësisht etnisëve, i cili përfaqëson rolin e rëndësishëm të kryeministrit, një shtet si Malizi nuk mund të flasë me gjuhën as të etnisë së vet, as të pakicës që ai përfaqëson, por duhet të gjejë një emërues të përbashkët që emërues përbashkët që i përfaqëson, po themi, të gjitha ato ndjeshmëri politike apo etnike të vendit të tij. Ne harrojmë fakt tjetër, dhe këtu ndërlidhe me pyetjen që ju më bëtë më para, që sot Abazovic, po dhe djenë fakt, a i erdi në pushtet dhe mbajt në pushtet edhe për shkak ndihmës perëndimore, për shkak mbështetjes amerikane. Skenarët e tjerë ishin skenar vështirësisht realizueshëm. Pra, ishte mbështetje amerikane, konkretisht e Escobarit, që është i ngarkuar për Ballkanin, apo vetë Bashkimit Evropian mjafton që shikojmë mënyrën se si u prit ardhja e tij në pushtet, apo agjenda e tij e gjerë e takimeve. Ne harrojmë faktin që në ligjërimin e tij politik nuk ka asnjë fjalë, as elogjative, as vlerësuese, as për Vučićin dhe as për askën tjetër. Ne harrojmë faktin që Malizi ka specifika tjera në raport me Kosovën apo në raport me Shqipërinë, dhe ne harrojmë pra shumë element dhe kërkojmë që të projektojmë tek një udhëheqës i një vendi të vogël si Malizi, gjithë dertet tona shumë shekullore, mijë vjeçare për kishën e tjera tjera. Pra kërkojmë që ai të bëjë ato betejë që ne nuk kemi bërë. Konkretisht shqiptarët e udhëhesit shqiptar, mendimi jonë analitik shqiptar në Malin e Zi, në Maqedoni, harron faktin që faktori shqiptar në Maqedoni është duke u dobësuar, mu për shkak të faktit që atje nuk ka qarkullim elitash, mu për shkak të faktit që janë bërë kompromiset më dha me identitetin fetar, i cili është barazuar me identitetin etnik. Dhe harrojnë faktin që atje nuk ka shoqëri civile. Shqiptarët e Luginës së Preshevës, që është një emërtesë ndoshta është e pasak, por është ama është bërë emërtesa dominante, praktikisht janë duke humbur përfaqësimin politik, sepse përfaqësuesit e tyre politik në parlamentin Kamberi, deputet. Po ai është një skenim i madh, domethënë i jetën të ndarë, jetës pluraliste, ata me zor arritën që të kenë një deputet, mu për shkak të përçarjes madhe që i bëjnë qesharak faktorin shqiptar në Serbi. Natyrisht ky është dobësi për hir të vërtetës së politikës jashtme të Shqipërisë, së politikës rajonale të Shqipërisë, të kësaj qeverie. Rama ka arritur që të ketë marrëdhënie të shkëlqyer me të gjithë liderët ballkanik, por ama nuk ka arritur ta përkthej këtë në politikë rajonale, pra është faji i Shqipërisë që nuk ka ndikuar po të mënyrë më proaktive, dhe ne presim gjejmë Hamza Kastriotin tek figura e Dritan Abazovicit dhe të gjithë shpallen konspirativistë dhe zbulojnë lidhjet e tija me Serbinë, që është një diçka qesharake, autolezioniste. Po, parë kështu, domethënë, se ndonjëherë dhe këto takimet zyrtare, këto pritjet madhështore që mund bëhen, ose mikpritje, për shembull, nëse deri dje i shihnim me një tjetër lup këto lloj takimesh, vizita e fundit e Abazovic në Serbi ishte me përmasa të mëdha të një mikpritje madhështore, apo jo? I parapriu kjo këti vendimi për të nënshkruar marrëveshjen themelore me Kishën Ortodokse Serbe më pas të Abazovic? Nuk di të them a i ka paraprirë, apo si ka paraprirë, nuk, do më në terma kohor po, po ajo është një marveshje që ishte thuese e negociuar, e përfunduar nga qeveria paraardhëse. Unë nuk pash që në ligjërimin publik, pra në ato çfarë thanë në publik, Vučići, apo Dačići, apo Brnabići, apo kreu i kishës, të përmëndej kjo çështje, natyrë kjo nuk do thotë se nuk është diskutuar. Ajo çfarë ka prioritet Malizi nuk është që e ka prioritet Shqipëria, apo e ka prioritet Kosova, apo e ka prioritet Maqedonia e Veriut. Malizi intereson, është i lidhur historikisht
ekonomikisht apo në gjithë planet etnikisht me Serbin. Unë nuk kam parë me përjashtim të këti momenti cili, si që thash, marveshe me Kishën, që ka bërë Malizi, është shumë pak, në qovë se hymë dhe analizojmë tekstin, raport me ata çfarë Kosova është zotuar për balë Kishës Serbe me planin Atisari. Me përjashtim të momenti, unë nuk kam parë asë lloj lëshimi ndaj të Malit të Zi ndaj Serbisë. Unë përshohë që Mali Zi është mbështetur konkretisht kjo qeveri, qeveria Bazovic është mbështetur në ardhin e ti, në objektivet e ti nga NATO, nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë e shoh pa mundur të tashmang nga analiza ime faktin që kjo është një qeveri pro-perëndimore dhe ka gjithë bekimin e NATO-s dhe vendin kryesor të NATO-s dhe të BE-s në misionin e vet. Marrja vetëm e pjesë, shndrimi i qimes në tra, gatrimi pjesës me tërën, është një dobësi karakteristike e shqiptarëve, e elitave shqiptare, të cilat nuk arrin do të kuptojnë cili është sot roli shqiptarëve në Ballkan. Sot shqiptarët në Ballkan janë më mirë se kur ndonjëherë, mirë po me duart e tyre dhe janë duke u vetë dëmtuar. Me duart e tyre janë duke e zvogluar kapitalin diplomatik, kapitalin ndërkombëtar që kanë në duart. Kur flasim për figurën në Abazovic, dhe me këta e mbyllim edhe bisedën bashkë sot, Abazovic, i ri në mosh në karirë politike, rëzon me emocion në qeverie nga zëvëndës kryeministër, rëzon në qeverin dhe më pas bët kryeministër, ka pakic, por ndërko udhejsh të qeveri me mbështetjen e Milo Gjukanovic, ndërmer hap të guxim shumë, duke të në kështu për ti shtensionuar këto mardhënet me Serbin, si për takime zyrtare, po edhe me nënshkrimin e marveshës, me Kishën themelore, marveshën themelore me Kishën Ortodokse Serbe. Nëse nesër zhvillojnë zgjedhjet parakoshme në Maltëzi, sa suport ka Abazovic? Kjo është pytje e drejt që po thoni ju, po para se të shkoj atë nuk e disa ko kam, ne harruam faktin që a i bëri vizitën që ishte ideje ti në Kiev, një ftes që në fakt a i a bëri edhe Vučićit dhe Kovačevski dhe Ramës, dhe në fund për shkak të drojës Kovačevski për të dukur afër Ramës, u reduktua një vizit të ti me Ramën në Kiev, pra ne harruam se si. Po, unë s'dua ta komentoj se ka kohë që ka kaluar si, jo, për mos të arritë në të mëndit, për mos t'i dhënë shumë minuta, po, gjithë se si, edhe për ta përmbyllur, pra, me presidentin Ukrajinë Zelenski, ishte Rama dhe Abazovic, si më në hija Abazovic, edhe pse ndoshtë e ju thoni është ideja ti edhe. Kjo është, jo, sigur e sfumoj pak sa prezenca e këndrimit. Ke shumë të drejt, kjo është nga vretjet që, dhe më thonë që, edhe unë e kam bërë, për shkak se Rama arrinë që ta monopolizojnë e dim atë gjithë skenën, nuk le, dhe më thëmë, për vëmëndi për një tjetër, për njëri tjetër, dhe po të ishte Kovačevski prapa i do të amerte vëmëndim, por ama kush e analizon diplomatikisht e kupton që, dhe më thëmë, asaj vizit është më shumë se sa ka, që ishte një vënd pro-slav, me shumit slave, si Malizi, cili shprehte solidaritetin, ekspozoj në një gjest të tjil që i provokon të rusët. Mos arrojnë që Malizi ka shumë interesa ruse, ekonomike, po ka edhe ka biznese, ka qytetarë rusë që zhvillojnë aktivitet në tyre apo jetë në tyre atje, dhe pra ishte një akt force nga anë e Malit Zi zhvillimi i vizitet tjilë, por kur shkojnë puna tek skenarat që shkojnë, që skenarat që mund të prodhojnë nga kjo lëvizje fundi, a kemi zgjedhjet pra konë cilë dhe të jetë rezultat elektoral, kjo është pra letëzimi më reali i gjendës, unë nuk besoj që do kemi rëzim qeverisë, apo atë një të përlargim të Abazovicit, nuk kemi ende dhe kysh nga ato paradokset që përdojnë. Dhe më thënë, në që fëse rëdzohet Abazovicit, do t'i binte që Gjukanovicit të rëdzohet të Abazovicit bashkë me partit pro-serbe, që janë qartësisht pro-serbe, me frontin demokratik që është parti qartësisht e linjës pro-serbe. Unë e shodë vështirë këtë, po, faktë këto e në paradokset e Balkan. Një figur pro-perendimore si Gjukanovicit bashkon votat me një parti pro-serbe. Atërë si bje, dhe më thënë, kjo, qëfar është Abazovicit? Kështë ambiguiteti, në fakt, karakteristik edhe i politikës balkanike, po dhe i vetë figurës së Abazovicit. A i luon me ambiguitetin, a i luon me shumë kuptimësin, a i luon, po themi, një lojt hapur ndaj gjithë dhe pa qënë lojtarë jaskujt, dhe kjo është loja që do të... Por, apë, si do të përkthej kjo në support, në votë, në elektorat. E, kushkojmë në support, dhe kjo është në të njëtën ditë që
që u diskutua, që u votua për marrëveshjen me Kishën, u bën publike rezultatet e një sondazhi në cilën partia e Zotit Gjukanovic është në rënje. Është në rënje. Partia e Zotit Abazovic është në ngritje. Jo në ngritje të rëndësishme, po është në ngritje. Ja në ngritje partit proserbe. Kështu që unë nuk mendoj, por me gjitha të asnjëra për e tyre nuk është ngritje të mjaftushme sa të thotë që në qofë se unë ne fitojmë, ne do të vim në pushtet. Pra, ashtu si shduket nga mënyra se si janë kombinuar forcat politike atje, partia apo lëvizja qytetarë ura në gjanë se është faktori determinant një lojë silësia të këne. Pra, do tjetë gjithmonë kingmakeri që do të përsaktoje se kush do të bëjë qeverin. Dhe ajo që duket qartë gjithashtu është partia ti është në marrëdhënie të pashkëputshme qoftë me Partinë Boshnjake, dhe kjo tregon që e ashtu quajtura deklarat për Srebrenicën e rishikuar e tjera, nuk ka kriju asnjë efekt në marrëdhënie të ti me Boshnjakët, dhe shqiptarët gjithashtu janë me të, pra pakicat vazhdojnë të jenë me të, dhe ky konstelacion i vogël partish, apo jo, është gjithmonë faktori ky që do përcaktoj qeverisin në Maltazi. Mentor Nazar, kur shumë faleminderit që ishe me mua në studio dhe për gjithë analizën e këtyre zhvillimeve politike të rajonit. Faleminderit dhe uroj punë sa më të mbar. Faleminderit. Dashurmish, përfundojmë APC Live për ditën e sotme, për çfarë u diskutuar për gjatë këtij 3 orësh dhe për çdo informacion të fundit, ju mjafton klikoni në faqen e abcnews.al. Unë ju përshëndes, sërish takim ditën e nesërme në orën 11 dhe deri atëherë, një ditë sa më të mbar.